Tënde Roshi, ku është së mjenë brëma? Kryeministri Albin Kurti, gjatë vizitës në Britaninë e Madhe, është takuar me sekretarin britanike për punë të jashtme, Liz Truss. Sekretaria Truss ka njoftuar për takimin me Kurtin përmes një postimi në Twitter. Kënaqësi që u takoa me kryeministrin e Kosovës, Albin Kurti. Ne diskutuam për forcimin e marrëdhënieve, veprimin galvanizues kundër pushtimit të jashtëligjshëm rus në Ukrainë, dhe sfidimin e ndikimit keqëdashës në Ballkanin Perëndimor, ka shkruar sekretaria Truss. Më herët, kryeministri ka zhvilluar një takim edhe me ministrin e Forceve të Armatosura të Mbretërisë së Bashkuar, James Hopi. Në këto momente, Kurti po mbante një ligjërat në Universitetin e Cambridge-it.